Në një rrëfim teje të vështirë, politikanja demokrate në Shtetet e Bashkuara, Alexandria Ocasio-Cortez, ka thënë se ajo është një mbijetuar e një sulmi seksual. Ajo e tregoi këtë gjë kur po akuzonte republikanët që kërkojnë të shfaqsohen për trazirat e Kapitolit. I'm a survivor of sexual assault. Unë jam një viktime një ngacmimi seksual dhe unë nuk u kam thënë shumë njerëzve këtë në jetën time. Në një video live në Instagram të hënë në mbrëmje, 31 vjeçarja zbuloi kalvarin e saj të sulmit seksual, por nuk tregoi kohën kur i ka ndodhur. Pasi përfundoi rrëfimin e saj për sulmin, Ocasio-Cortez përshkroi se si ishte fshehur në banjën në zyrën e saj në Kongres gjatë trazirave të Kapitolit muajin e kaluar. Një burr i bardh hyri në zyrën e saj, duke bërtitur, ku është ajo, ku është ajo? Ajo tha se ishte një oficer i policisë së Kapitolit, por ai e shikoi atë me zemërim dhe armiqësi dhe nuk e identifikoi veten si oficer. Senatoria tha se ishte e përgatitur për kritika, pasi ndau kalvarin e saj të sulmit seksual në këtë kohë dhe sepse nuk ishte e lidhur drejt për drejt me trazirat e Kapitolit, por ajo theksoi se është koha që abuzuesit të ndëshkohen.